Krye i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferraj, ka akuzuar bashkinë për mungesë transparence dhe paaftësi në procesin e rindërtimit. Në një postim të publikuar në rrjetet sociale, Kryedemokrati shprehet: Nisur nga një vëzhgim në internet, patjetër jo në faqen zyrtare të Bashkisë Durrës, pasi siç është theksuar disa herë, jo nuk është transparente në lidhje me vendimet që merren nga titullari, edhe për një proces aq delikat dhe i rëndësishëm për qytetarët siç është ai i rindërtimit, vurare se janë marrë vendimet për miratimin e planeve të detyruara vendore për zonat e rindërtimit pikësor, shtëpitë individuale ose banesa kolektive. Vendimi më i fundit është ai me numër 606 i datës 13/10/2020, për miratimin e planit të detyruar vendor për zonat e dëmtuara pikësore për 141 banesa individuale të Bashkisë Durrës. Ajo që vjetër e në bazën ligjore ku është bazuar ky vendim është edhe ai me numër 22 i datës 22/5/2020, për rindërtimin në të njëjtin trual të njësive individuale të banimit të vlerësuara për shembje referuar akt ekspertizave të thelluara të Institutit të Ndërtimit, miratuar me vendim të Këshillit Bashkiak të Bashkisë Kavaj. Pra, Kryebashkiakja Sako ka marrë disa vendime për hartim plani për rindërtim banesash në Bashkinë Durrës bazuar në një vendim të Këshillit Bashkiak Kavaj, shkruan Xhaferraj, duke vazhduar: Ky është niveli i aftësive të administratës dhe i Bashkisë Çelëmane. Po në këtë vendim ndodhet miratimi i vulosur dy herë me të njëjtën vulë, gjë që e bën dokumentin të pavlefshëm. Është e qëllimshme apo paaftësi? Gjithashtu, vurarese me vendimin numër 597 të datës 9/9/2020 për miratimin e planit të detyruar vendor për zonat e dëmtuara pikësore për 279 banesa individuale, njësi administrative ishëm, i cili është bazuar në vendimin numër 39 KSHR-s datë 22/7/2020, i cili miraton për ndërtim në të njëjtin trual 274 banesa në njësinë administrative ishëm. 279 banesa në vendimin e marrë nga Kryebashkiakja Sako dhe 274 banesa në vendimin e marrë nga KSHR. A është 279 e barabartë me 274? A ka transparencë në këtë proces? E mbyllë reagimin e tij Kryedemokrati Durrsak Xhaferraj.